Turqia tronditet sërish nga një tërmet i fortë. Turqia po kalon momente të vështira si pasojë tërmeteve që kanë tronditur vendin në orët e fundit. Një tjetër tërmet me magnitudë 5.2 të shkallës Rihter duke shtuar dhe më tej frikën. Këtë herë lëkundjet kanë pasur epiqendër në ishujt Dodecanese në afërsi të Turqisë. Ndërkaq nga tërmeti i parë janë konfirmuar të paktën 8 viktima dhe dëme të shumta materiale. Prej muajsh vendi po përballet me tërmete të shpeshta.